32 vjeçari Silvi Prifti u zhyt mes ditën e së shtunës në det për të gjuajtur oktapod, por nuk mundi të dilte më në tokë. Ndërsa ka ngaluar më shumë se 72 orë nga zhdukja e tij, vazhdon të mos ketë asnjë gjurmë. Familjarët e tij vijnë të mos kenë asnjë lloj informacioni rreth fatit të 32 vjeçarit, ndërsa shprehen se kërkimet nuk janë bërë në mënyrën e duhur. Ndeti ka qenë i trazuar këtë ditë. Ndaj dyshohet që trupi i Silvi Prifti të jetë zhvendosur nga vendi i zhytjes. Kërkesa e familjarëve mbetet e njëjtë: të gjejnë 32 vjeçarin. Nuk e dim pse nuk Ala nuk është kontrollu veni i ngjarjes. Derisa nuk është zhyt një specialist i mirëfill që këtu këne për fatin e mirë ekzistojnë. Qëtë të në nuk e di, sa në ma zodi, edhe nuk vdesim me i tjetër. Kongë të ishme i telefonatë që më da kjoj zyrtare, se ne ne kemi edhe zyrtare edhe futja këtë pëse që me thonë. Thotë, di që do vinë, se kur nuk e di. Ne kërkojmë që ta gjejmë dhe ta... Sepse gjithë ato kam mundësi tona, shprejasën, edhe që aji është të mërën. Sepse aty është u relievi ka, që të manë mërën. Me në që është mërën. Dhe Allah nuk ka dalë ke mundësie që dedi mund të nëzjeri për jashtë edhe ta kërkojmë në për brije. Ndërko, dyshohet se duke qënë se 32 vjeçari kishte hyrë në ujë me kundra pesh, që të zhytej sa më thellë në det në përzgavra për të gjuajtur oktapod, ai mund të mos ketë dalë në sipërfaqe. Me kalimin e ditëve, shpresa vijon të zbehet, ndërsa deti mund të nxjerrë trupin e tij të pajetë në breg, kryesisht në zonën e kallmit.